Gjuetia me lëndë plasëse e peshkut në lagunat e Kune e Vajinit në Lezhë po I degradon dy rezervatet që janë të mbrojtura nga shteti. Alarmi për këtë situatë është dhënë nga kryespektori I peshkimit në qarkun e Lezhës, Gjok Deda, I cili shprehet se persona të ndryshme kryen këtë lloj gjuetie prej kohësh pa u shqetësuar nga askush. Sipas tij, edhe pse është kërkuar disa herë ndihmë policisë së shtetit për t'i ndaluar këta persona, nuk ka asnjë reagim. Kam probleme të përdorimit të gjuetisë informale. Kryesisht thash në Bregdet, kemi denoncuar në polici raste të përdorimit të lëndëve plasëse kryesisht në Bregdet, pasi personat që merren me këtë aktivitet kriminal tashmë janë të njohur. Reagimi ka qenë shumë I dobët nga organet e rendit. Edhe pse janë zona të mbrojtura, gjuetia e palishme peshkut në lagunat e Kune Vajinit në Lezhë po vijon prej kohësh, duke dëmtuar florën dhe faunën në këto zona. Problemi cili është ngritur prej kohësh nga peshkatarët e licencuar nuk është marrë parasysh nga organet përkatëse, duke I dëmtuar këto zona me bukuri të rralla natyrore.